titujt kryesor në shtypin e ditës Gazeta Panorama, ish kryeministri Majko Basti Ramës Berisha në pension. Deputeti socialist rëfen marrëdhëniet me Ramën, Nanon dhe shanset e opozitës, Berisha elefanti politikës. Zbulohet letra e Nexhmies, romanin e ruaj me dosjet e Enverit, Kadare ma mori me mashtrim në 72-shin. Nis debati në parlament heqja e imunitetit PS kundra arrestimit të deputetve. Të përndjekurit 222 emrat që marrin parat. Vrasja dy vëllezërve Totozani pa ditë polici në prokurori. Opinionin nga Arben Malef, qinjësia shqiptare, reforma e imuniteteve një hap që duhet hedhur nga ndriçim kulla. Masakër në premierën e Batman, 12 vdekur dhe 59 të plagosur në Shtetet e Bashkuara. Në suplementin Panorama Plus, Ermali dhe Francesca të Big Brother gjejnë zgjidhje në një çati vetëm në orën e krevatit. Gazeta Shekulli masakruar një familje askush nuk i arreston, dyshohet që në vrasje morën pjesë 9 persona, avokati popullit neglizhenca ndjekje penale shefi të policisë. Kushti i PS-s për imunitetin gjyqtarët e lartë dhe krye prokurori me 84 vota, debati më 6 gusht, reforma zgjedhore dhe partitë vogla nga Krista Qkume. Punësimi në korporata vështirësi në gjetjen e stafi teknik. Elvis Roshi, kryebashkiaku i Kavajës, flet për Shekullin Edi Rama i vetmi që më besoi. Gazeta Shqiptare, Gjykata e lartë, PD, OK dekreti të Bamir Topit, Komisioni Ligjeve të hënën seanca dëgjimore me Artan Zenelin. Nexhmia do shkrimin e Kadares do t'u ajap kur të nderoni Enverin. I akuzuari për vrasje nuk hakmerre mbi një plak. Imuniteti Topalli po blokoni, PS duam 84 votat. Ikon Ishani, Genstrazimiri, antari ri kryesisë së PD-s. Gruaja Ardian Klosit, dyzimi për shitjen e shtëpisë. Opinioni ditës nga Isidor Koti, koha për të kthyer tek familja, nga Xhelal Gjeçovi, pavarësia, mbretëria dhe lufta nacional shirimtare. Në suplementin Bluetooth, Ermali kam oferta për një natë, Francesca nuk bëhem xheloze. Gazeta Shqip, Topi i dekoron armikun e Berishës, njeriu që akuzoi kryeministrin për dëshmi në gjyqin politik kundër tij, nderohet për sakrificat dhe qëndresën ndaj diktaturës komuniste. Val shkarkimesh në rang drejtor, është forcat speciale në luftë me trafikantët e ujit dhe plehut, Lazarat Burga inspekton nga ajri. Imuniteti i Topalli shmang krye prokuroren nga konsultat. Policia presion viktimave për të mos paditur vrasësit, masakra e Pukës, avokati popullit çon përndjekje penale shefin e komisariatit. Komenti nga Skënder Minxhozi, imuniteti dhe partia shtet. Nga Veton Surroi, dueti i pabesueshëm Dellu Shtaku. Në rubrikën Shqipni Tavolina është gjyshi çfarë bëre sot tek zyra nga Artan Lame. Vjoj me mapon, kompromisi, titulli qendror, rikthim te dosja K. Hedonisti kundër asketit. Erion Veliaj, pse konflikti brezave në PS është një mik. A duhen paragjykuar paragjykimet, komenti nga Henry Chili. Tema, vendimi, Bamir Topi dekoron Hysen Shoshorin, njeriun që futi në burg Berisha. Policia italiane blokon 21 ton betje në Bari, do hyni në Shqipëri, Alfred Mojsiu të ndërhyn për të gjitha problemet në kushtetut. Avioni special italian zbulon hashashe dhe në veri. Nis diskutimi për imunitetet, ja propozimet e opozitës. Skandali me pronat e ushtris, pronarët kundër, nuk ka transparencë, ne jemi përjashtuar. Editoriali nga Merobaze për gjitha ta që nuk kanë shpëtuar prej imunitetit. Shqiptaria.com, Topi sfidon Berishën, i dekoron akuzuesin, presidenti medalje për ishte burgosurin Hysen Shoshori. Kadare dua drejtsin e gjmia të më kthej dorëshkrimin, shkrimtari flet për gjyqin avokati, Hoxha nuk ka dokument për dhurimin. Kanaçet, Florenc Hoxha vazhdon fushatën kundër romve. Familjarët, policia ndihmoj vrasit, rëfimi për vrasjen, Totozani ndjekje penale policis. Komenti nga Stefan Fyle, drejtudhës së zgjerimit, nga Preç Zogaj, fyrja e një dere të hapur. Standard, dimri vetmi së madhe, Nexhmie Hoxha nuk e jap dorëshkrimin, po vlerësoni më shumë Kadaren se Enverin. Zhdukja e lipodrimjes rëfen miku fjalët në telefonatën e fundit. Ndryshimet e kushtetutës PS të përfshihet votimi me 3/5 për gjyqtarët, PD vetëm për imunitetin. Topalli PS-s mos blokoni me kushte, votoni në 6 gusht. Pra nga oficerit 5 kredi në emër të 5 shtetasve të tjerë. Ngartan fuga, debat për industrinë e turizmit. Metropol, banesat, shmimet e shitjes për Tiranën dhe të gjithë vendin, përuron rrugën e Laprak, Basha, gati linja e tramvajit. Letra për Berishën, Ishani e bdorheqen nga PD-ja, zhvishet nga funksionet. Flet 100 vjeçari, Rërës, si po trete në nënhijen e Harresës, Varezat 2000 vjeçare. Alipodrimja, poeti ish dukur prej dy ditësh në Francë, policia nis kërkimet. Opozita tërhiqet nga emërimet në drejtësi me 84 vota. Titujt kryesor në koha jon, PS vë kushte, PD Rama frik nga heqja imunitetit, Këshilli për legjislacionin, debate për imunitetin, PS propozime të reja në formë kushtesh,
dule kundër të votohet më 6 gusht. Nishani jep dorëheqjen nga të gjitha funksionet në PD. Basha, asnjë cep i Tiranës nuk do të mbetet jashtë vëmendjes. Lazarati Burgaj do ta zhdukim nga harta e kultivimit të drogës. Kapet bosi shqiptari drogës, sekuestrohet vila luksoze në Itali. Tirana Observer, tabela me tarifat maturantët fitues ja sa kushton universiteti. Detajet e ceremonis, Bujar Nishani largohet nga PD të martën me drejtimin e vendit. Mojësiu dhe konstitucionalistët PD-PS e kanë kryer kushtetutën në Leck. Universitetet kush janë degët më të kërkuara, me sa pik fitohen. 55, zyrtare, Rama i përgjigjet me barikada kërkesës e Europës për imunitetet. Propozimet e PS-s një tentativë për të marrë peng çfarëdo hetimi për korrupsion. Banka Botërore, reformat ekonomike të qeverisë Berisha një histori suksesi. TAP drejt mbylljes marrëveshja politike me Shqipërinë, Greqinë dhe Italinë. E djathta me zgjidhje politike e majta me alibi që vinë nga oborri personal i Ramës. Gazeta Sot, shoqëria civile kundër ambasadorëve, lërjani shqiptarëve të vendosin për kushtetutën. Konstitucionalistët kuvendi ka marrë peng gjykatën kushtetuese të ndryshoj ligji. Lista e re me plazhet e ndotura në vend ja zonat ku nuk duhet të lahen qytetarët. Kushti i PS-s për imunitetin, votimi krye prokurorit me 3 të 5-tat për të mos u përndjekur nga Berisha. Topi dekoron Hysen Shoshorin, njeriu që tronditi Berishën. Rilindja demokratike 9 vjet në panik nga heqja e imunitetit, të ribëjmë kushtetutën me që Rama bën të penduarin, Mister Fati poetit Ali Podrimja është dukur në Francë. Basha inauguron një rrugë të re prej afro 1 km në Laprak, pas zgjedhjes si president, Nishani largohet nga funksionet në PD. Mashtrimi PS-s me pseudopërgjimin ja webin internet nga humor aparatura. Zëri popullit, korrupsionin mbyt vendin Berisha, ikona e vjedhjes. Rama do t'i fitojmë zgjedhjet e ardhshme për të ndalur rënimin. Pronarët kundër imamit, asetet e ushtrisë të përdoren për kompensim fizik. Ruçi pro heqjes së imunitetit, korrupsionin e bën pushteti. Basha nuk bën dot 1 kilometër rrugë. Integrimi Petrit Vasili, LSI forca që identifikohet me kauzat e mëdha. Ministri jashtëm Panariti pret ambasadoren polake Irina Tatarzinska dhe ambasadorin turk Hasan Asan. Haxhinasto Armitage, Banka Botërore mbështetje reformave në fushën ekonomike. Thavo Kenun, bashkëpunim dhe projekte në shëndetësi. Shoj më tej zhvillimet sportive. Sporti shqiptar, Rubio, vjet shpika ekip, si vjet jemi shumë të fortë. Korçarët, ne frikë, jo, Debreceni nuk është Barça. Londër 2012, Isin Bajeva do medali dhe më pas një fëmijë. Norvegjezët akuzojnë tifozët e Tiranës si racist, fatkeqësi. Lukas Schneider, dyshja e ëndrave tek Interi. Opinioni racizëm, po në emër të kujt flitet? Arsenal Van Persie divorce me Topçind. Sport Express Vllaznia, Xhafaj në derë, post rinovoi në Korçë. Nuk kemi frikë, atje luajm si kampion, Champions, Prag, Debrecen, Skënderbeu. Asgjë për të humbur, Tirana e tëra në sulm. Serie A, Palacio Shok fiksoi një ndeshje të serisa, rrezikon pezullimin. Juve 25 milion për Jovetic, pret asist nga lojtari. Interi Stramaçonit gati për të sjell Lukasin në Milano, çështja Milan, Berlusconi mjaft më, protesta në internet, pritet reagimi ultrasve. Panorama Sport, Tirana humb Interin, Skënderbeu ndërron, Korçarët mund të sfidojnë Baten ose Vardarin. Bardheblut kundra Apoelit nëse kualifikohen, donin italianët. Intervista e Lalës te Bayerni më dëgjojnë të gjithë, kopjojmë Barcelonën. Agjërimi lojtarët va panalodh, por nuk pendohemi. Skandali Palacio nën hetim për trukim ndeshjesh. Huqezind duan Lukasin dhe Ranokjan. Shaqiri gol për Napoli mund Bayernin. Brazili fiton përballë Britanisë. Metropol Sport, Skënderbeu dhe Tirana njohin kundërshtarët. Rubio pesimist për ndeshjen e kthimit, Hamdi Salihi në DC United i çmuar për golat e tij. Inter më dy gusht ndeshet me Hajdukun ose Skonton. Allegri viti 0 për Milanin.